Shaib Kamberi është ligjvënës në kuvendin e Serbisë, është shqiptar, padyshim, dhe është nga të paktët shqiptarë të cilët kanë bërë qëndrim shumë dinjitos për sa i përket paraqitjes tij politike, veçanërisht në institucionin më të lartë të Beogradit, që është parlamenti. Ai mbasi ka ngritur flamurin shqiptar, së fundmi dje ka folur në gjuhën shqipe në kuvend. Ivica Dačić është ka kaluar në një situatë eksitimi jo të zakonshme. Gjithsesi ai ka pas ka pasur një arsye. Çfar po ndodh në Serbi? Sipas autoriteteve serbe, mund të përdoret gjerësisht termi fyes shqiptari ose shqiptari, që përdoren në varet se si e shqiptojmë ne. Është një nga termat më fyes, të cilët kanë psuar një popularitet shumë të madhë, veçanërisht në masakrat që janë ndodhur në kuriz të popullsisë shqiptare në luftën e parë botërore, dhe që atëre është përdorur në mënyrë fyese për shqiptarët. Atëre, me që Shaib Kamberi është një shqiptari, si që jam unë, si që është si Bora, a i është quar në mes të kuvëndit dhe e kam bajtur fjalimin e ti në gjuhën shqipe. Zoti Shaib, mirëmëngjes, mirë se erdhe në ABC në mëngjesit, mirë se u riktheve. Mirëmëngjes, ju përshëndes. Mirëmëngjes. Une shqiptova shqiptari apo shqiptari? Po varësisht se e përdorin, edhe ata përdorin në dy forma, shqiptari ose shqiptar. Po të di, format e shqiptuara kanë kuptimin përmes cilit përshkruhet një popull i prapambetur, një popull që ishin sharragji një kohë në Beograd, një popull me besht, si që kanë quajtur në periullat e luftrave balkanike e borgjezia serbe atëherë, për të arsjetuar okupimin e Kosovës. Pra në tërsi, deri në një periull caktuar të Jugoslavisë titiste, deri në rënjën e kryepolicit Ranković, kemi pasur të legalizuar këtë terminologjin dhe shqiptarëve të Kosovës në radhë parë, por që tashmë me kryepolicin e ri, Aleksandar Vulin, që është një ish zëdhënës i Mira Markovićit, bashkëshortes së Slobodan Miloševićit, po tentohet të institucionalizohet përsëri një termin i këtill që është fyes, degradues dhe që shpreh rasizëm dhe gjuhë të rreqës ndaj shqiptarëve. Ajo që duhet të them është që kush e ka vendosur legitimitetin e këtij termi? Sepse është një soj, sikur në një vend që aspiron bashkimin evropian, të legitimohen terma të racor. Pra ti drejtohesh një popullsie tjetër në bazën raciste. Shqiptari është pikërisht termi i tillë. Është Aleksandar Vulin, i cili në intervistat e tij gjatë vitit kaluar për mediat serbe ka përdorur këtë terminologji, ndërkohë që Këshilli Kombëtar Shqiptar me Seliktu në Bujanovci ka nisë procedurë gjithësore kundër këtij ministri. Atëherë ishte ministri i mbrojtjes. E kuptoj. Gjykata ka zvarritur procedurën për një vit me radhë dhe dy ditë përpara ka aprovuar vendimin e shkallës parë përmes cilës konsideron të ligjshëm dhe si lirit shprejes, formën e shprejes së ministrit Aleksandar Vulin, që mund në fusë në një fazë të rezikshme të shpërndarjes edhe mëtej të kësaj terminologjie në strukturat e tjera të shtetit, në qeverinë aktuale, pra në mënyrë që shqiptarët të trajtohen si popullsi e kategorisë e rendit të dytë, si popullsi inferiore, dhe si një popull dhe i cilit arsia e tohët edhe kitë diskriminim të cilin po e bëjmë. Nuk e di se cili është kompleksi inferioritetit që kanë popullësit slave ndaj shqiptarve, e kuptoj se cili është, por gjithsesi në të njëtën ditë që ju keni bërë këtë, djenë Maqedoninë e Veriut është diskutuar që në tekstet shkollore shqiptarët konsiderohen një popullësit turke ose rome. Me gjithë respektin e madhë që kam për të dyja etnit që sa për përmënda, fshihet lashtësia e tyre. Edhe në këtë term, duan që të fshehin lashtësin e shqiptarve, ose më saktë, faktin që ata janë autokton. Po pikrisht, dy shtetet kanë tokën cilat tradicionalisht, apo historikisht, kanë qenë pjesë tokat e shqiptarve. Popujt e tyre kanë të ardhur më vonë, kanë zëptuar ato toka dhe tash gjithmonë ajo teoria se kush është më i vjetër,
ne apo ata. Dhe sidomos lufta e parë botërore që ka sjell edhe okupimin, lufta e parë botërore respektivisht luftrat ballkanike që kanë sjell edhe okupimin e Kosovës nga ana e Serbisë pas tërheqjes së perandorisë osmane, kanë nxitë një fushat agresive të këtill të qeverisë së tërheqshme në Beograd, të qeverisë Nikola Pashiqit, duke krijuar edhe teori se shqiptarët janë popull me besh, se shqiptarët janë popull të egër, se ata nuk mund të qeverisin me shtet dhe ata duhet të jenë të qeverisur nga dikush tjetër. Kjo ka vazhduar edhe në Jugoslavinë e Titos në periudhën sidomos të Aleksandar Rankovićit dhe tek pas shkarkimit të tij ka filluar një formë liberalizimit deri te autonomia vitit 1974, të cilën e ka marrë Kosova. Miloševiqi ka përbyrë gjithçka. Dhe tash strukturat aktuale, shtetërore, serbe, të qenura akoma në ndikimin e filozofisë politike të cilën e ka kriju Miloševiqi dhe kisha ortodokse, nuk po munden kurse si pavarësisht se gjenden në procesin e integrimit dhe në bashkimin evropian, të lirohen nga e kaluara. Ivica Dačić është ngjetur likshti, apo jo? Po Ivica Dačić ishte në radhë parë problem me deputetët e partisë së presidentit Vučić, të cilët ishin të zhurmshëm dhe tentuan me zhurma të ndërprejnë fjalimin tim. Ai disa herë atyre ja tërhoqi vrejtjen se një çështje e këtillë është e rregulluar me ligjin për kuvendin dhe siç e tha se kam aprovuar unë këtë ligj, duhet ta respektojmë. Pra në radhë parë polemikat e tij ishin me deputetët e SNS-s, partisë së presidentit Vučić, që tentuan të blokojnë faktikisht mundësinë që unë të vazhdoj fjalimin, por që duke i pasur mundësitë edhe teknike aty, sepse zhurma ishte, sala është e madhe, zhurma nuk arriti deri te mikrofoni im, unë e përfundova atë që e kisha në mendje. Zoti Kamberi, ju fillimisht keni mbajtur fjalën tuaj dhe keni vendosur në tavolinë gjithashtu edhe flamurin shqiptar. Këtë herë mbani fjalim në gjuhën shqipe në parlamentin e Serbisë. A keni pasur kërcënime, qoftë fizike, qoftë virtuale nga personat të ndryshëm? Po këto janë dy elemente që kam përdorur, që janë elemente të rëndësishme dhe qenësore të identitetit kombëtar. Në një shtet në cilin po vazhdimisht po tentohet të mohohet identiteti kombëtar i shqiptarëve, sepse qëllimi i të quajturit shqiptarëve të Kosovës dhe shqiptarëve të Luginës shqiptar, ndërsa për shqiptarët e Shqipërisë ata e ruajnë termin albanac, do të thotë se është një teori e cila tenton të ndërtojnë ekzistimin e dy kombeve. Ju jeni tjerë, ata janë tjerë. Ju nuk jeni një kombë. Dhe pikërisht për këtë arsye, unë edhe herën e parë, kur kam vendosur flamurin kombëtar krahas atij shtetëror, kam shpërfaqur barazinë e cila duhet të ndërtohet në përdorimin e simboleve kombëtare të pakicave në Ballkanin Perëndimor, një trajçëm. Ashtu siç serbët e përdorin në Kosovë lirshëm, në Maltezi, në Maqedoni, kam kërkuar që kjo të lejohet të përdoret lirshëm edhe në Luginë të Preshevës. Përdorimi i simbolit është ndaluar me ligj. Mbajtja e fjalimit në parlament është e lejuar me ligj, por siç e pat në praktik hasin e rezistencës të jashtëzakonshme. Dhe kjo flet se sikur të marrësh një hebrej ta qosh në Auschwitz dhe ta lejosh të flasë hebrejisht. Pra një shtet me kontradikta të shumta, me kontradikta që akoma në ndërgjegjen e vetë kolektive si kanë të qartë, a do të jenë pjesë e bashkimit evropian dhe filozofisë politike perëndimore, apo atë që një pjesë e shoqërisë serbe dhe kishë ortodoksi serbe dëshirojnë të jenë pjesë e aliancave me lindje, me Rusinë, me Kinën, dhe faktikisht asaj një aliancë panslaviste. Atëre, unë kam dhe një pyetje të fundit, po do bëni pak durim, sepse duhet të jap një moment nga ajo që ka ndodhur në kuvendin e Serbisë, qojmë më tepër reagimet, sepse pikërisht kjo video që është përndarë në mënyrë të vrullshme në rrjetet e gjithë shqiptarve, kudo që ndodhen ata, nuk është se është bërë ndonjë dallim i madh, po jo vetëm të shqiptarve. Le ta ndjekim një herë se çfarë ka ndodhur dhe pastaj kam një pyetje të fundit për zotin Shaib. Sot është një ditë e veçantë. Është ditë e parë pasi që një gjykatë e këtij shteti ka legalizuar termin ofendues shqiptari. Gjykata e lartë në Beograd ka refuzuar të shpallë fajtor
ministrin Aleksandar Vulin për diskriminim, ferje dhe gjuhë të urrejqes, racizëm ndaj shqiptarve. Për gjykatën e lartë nuk vlen më as vendimi i gjykatës së apelit të fundit të vitit 2018, i cili pati sankcionuar term Ja bih vas zamolio samo za zamolio bih vas za tišinu dok narodni poslanik govori. I cili pati sankcionuar termin përdorimin e termit shqiptar si gjuhë urrejqe. Nuk vlen as mendimi i komisionerës për mbrojtjen e barazis Brankica Janković që e ka cilësuar përdorimin e termit shqiptar. Ja mislim da sam bio jasan kad sam rekao da sam zamolio, nisam zamolio nego sam Nuk vlen as mendimi i komisionerës për mbrojtjen e barazis Brankica Janković që ka cilësuar përdorimin e termit shqiptar si nënçmues, fyes dhe shkelje të ligjit dhe ndalim diskriminimit. Siç dihet, ish-zëdhënësi i Mira Markoviçit dhe ministri i sotëm i brendshëm i Aleksandar Vučićit përdor vazhdimisht terminologjinë fyese shqiptar në vend të terminologjisë zyrtare dhe ligjore në Serbi albanac. Tashmë me vendim të gjykatës së këtij shteti prej sot unë qen kan shqiptar dhe jo albanac. Pra, një dit është zgjuar nga gjumi Aleksandar Vulin dhe ka vendosur se kush jam unë dhe si cilësohet komësia ime. E këtë e ka legalizuar gjykata e shtetit. Njëjt si në Gjermaninë fund viteve 30, kur ministri Hermann Göring vendoste se kush ishin dhe cilësoheshin hebrejt dhe pastaj gjykata e legalizonte. Duke e cilësuar padinë e këshillit kombëtar si të pabazuar, gjykata i ka dhënë tashmë edhe fuqi juridike institucionalizimit të gjuhës urrejqes, mosdurimit, ksenofobisë ndaj shqiptarëve në përgjithësi dhe atyre në Serbi në veçanti. Zonja Merkel, zoti Macron. Zoti Shaib, ne shqiptarët përdorim atë shprehje e famshme të lund goja. Dhe kjo tregon mbi gjitha jo vetëm thjesht identitetin e një personi, por një guxim intelektual të jashtëzakonshëm. Nuk ka nevojë që aktet patriotike të bëhen kur shnon gol Shqipëria në ndonjë ndeshje futbolli, ky është akt patriotik. Tani u kam i pyetje të fundit. Ka pas një reagim të jashtëzakonshëm të shqiptarëve të thjeshtë. Besoj se telefoni juaj, rrjetet tua sociale janë të mbushura plot me urime dhe me opinione nga më ndryshme. Por, kanë heshtur si peshku në ujë autoritetet e Tiranës zyrtare dhe autoritetet e Prishtinës zyrtare. Dhe kjo është e turpshme. Ju keni një konsiderat për këtë gjë? Autoritetet në Prishtinë janë në proces zgjedhor, sigurisht dhe kanë problematikat e veta. Kjo s'ka pikën e rëndësisë se ku janë ata. Në Tiranë, po besoj ndoshta me qëllim nuk deklarohen sepse mandej do të krijohet hapësirë në Beograd që të manipulohet me ato tema duke e akuzuar qoftë Prishtinën, qoftë Tiranën se ato qëndrojnë prapa fjalimeve të mia dhe ato tentojnë të nxisin debatet këtila parlamentare të cilat fare si pëlqejnë. Ajo që është me rëndësi për luginën e Preshevës që Prishtina dhe Tirana të hartoj një strategji të përbashkët shtetërore të veprimit kundrejt luginës Preshevës. Ekzistojnë vendimet, dy vendime, vendimi i qeverisë aktuale në Prishtinë për hapjen e zyrës për luginën e Preshevës dhe vendimi i dy qeverive për ndërtimin e fondit të përbashkët për luginën Preshevës. Kjo do të ishte ndjekja e politikës më të mirë për të ndihmuar shqiptarët në luginën Preshevës, dhe siç po shihni, jemi duke u përballur dhe jemi në fund të fuqive duke u përballur me një shtet i cili hapur me institucione shtetërore diskriminimin e institucionalizon. Dhe jo që nuk bën avancime në drejtat e tona, por bën edhe rikthime tragjike, çfarë kemi në këtë vendim të gjykatës, duke na kthyer në 50 vite mas në kohën dhe periudhën e famkeqit Aleksandar Rankovic. Zoti Shaib, falenderoj shumë për gjithçka. Tungi dashur, të uroj një ditë të mbarë. Ishte kënaqësi, faleminderit. Mirupafshim.